Në anën tjetër kemi edhe problemin e humbjes së besimit ndaj tej kalimit të problemit. Kjo rëndohet edhe më tepër, sepse zakonisht un thash pa diagnostiku personi veten nuk vije. Kjo për shkak të përvojës shumë vjeçare, po e flas kështu haptas duke e thënë mbas statistikave si po e shohim, si po zhvillohet kjo kërkesa dhe nevoja për psikologun. Po sa ruhet në Kosovë të themi intimacia ajo personalia, sepse a mund tjetë një faktor që ndoshta në të kaluarën ose edhe tani, sepse nuk e di si është gjendja, mund të dalin informacion nga specialisti për pacientat të caktuar, sa ruhet pra identiteti, rëfimi, gjendja në të cilin është duke kaluar një individ, me qenë se jemi vendi vogël, i femi, mund të rastisti të takosh dikët që janë një familjen, dhe a mund të penalizoj kjo pastaj personat ta ndalojnë, të themi, ardhjën edhe shprehjen e lirshme të psikologu? Absolutisht po. Duke pas parasysh, vetë të cekë idejën e një shtetit të vogël. Edhe dojë mos dojë jemi disa persona që veç jemi shifemi më shpesh, njihemi më shumë, krijojmë kontakte, kemi një rreth më të madh. Në mënyrë automatike, sigurisht që ne na bie të takojmë edhe në restorant, na bie edhe të kemi në kopshtin e njëjtë, apo të kemi në shkollën e njëjtë dhe fëmijët. Mm-hmm. Dhe kjo është proces që ne nuk mund ta ndalim. Është proces në vazhdimsi. Sa ruhet nëse flasim për pjesën e etikës, mm-hmm. sepse kjo është etika profesionale, padyshim që po kthehem te një temë. Nëse secili njeri ka nevojë për një psikolog ka nevojë patjetër që për dy psikolog. Pse e themi këtë? Kjo është një batutë të cilën veç e përdorim, por ideja është e supervizimit. Secili psikolog ka nevojë të ketë supervizorin e tij, mm-hmm. në të cilin tregon problematikat ku mund të has me ndonjë prej personave të cilët ka takuar. Andaj dhe supervizimi nuk quhet thyerje etikës, është një person i cili tek i cili shprehen problematikat, kërkesat dhe si duhet të vazhdohet të punohet në ndonjë rast problematik. Por, ndarja e informacioneve është jo etike dhe duhet të penalizohet një gjë e tillë në momentin që mund të identifikohet, sepse kjo hyn në rregullat bazë të një psikologu. Një psikolog që të jetë terapist i mirë, fillimisht duhet të ketë vetbesim në veten e tij, të jetë dëgjues shumë i mirë dhe ta respektojë etikën padyshim. Sa ruhet në Kosovë, nuk është që kam pas raste të kem parë situata që është thy etika deri tani. Duke pas parasysh që me të vërtet është një proces e rritje profesioni, edhe se cili prej nesh po mundohme të avokojmë sa më pozitivisht që të dim, të shofim sa është i rëndësishëm. Andaj, unë thash edhe diskutova para prakisht para se të jem pjesë e emisionit edhe me parafojset para se të isha këtu. Unë sot nuk kam dalë vetëm në emër të emës, por kam dalë në emër të gjithë psikologëve dhe se cili prej nesh duhet të jemi të vetëdijshëm. Çdo gabim që mund të flasun këtu, unë bëj një avokim të gabuar ndaj profesionit, të cilin ne tani po mundohemi ta rifitojmë si një profesion të duhur dhe të nevojshëm për popullatën. Mm-hmm. Andaj se cili prej nesh që jemi në emisione, po bëj thirrje duke filluar nga vetja ime, të kemi shumë kujdes në mënyrën qysh ne qasemi,